Kryeministri Albin Kurti ka theksuar se Kosova i është falënderuese SHBA-së për të gjithë kontributin që ka bërë dhe vazhdon të bëjë. Ai u pyet për deklaratën e ndihmës-sekretarit amerikan të Shtetit James O'Brien, për rregulloren e BQK-së për të cilën tha se me këtë qëndrim, Qeveria e Kosovës ka vënë pikëpyetje partneritetin me Shtetet e Bashkuara. Banka Qendrore e Kosovës ka prezantuar një plan 10 pikësh për zbatimin e rregulloren së saj. Ne jemi një republikë demokratike dhe qeveria nuk mbi vendoset institucioneve të pavarura, siç është BQK-ja, potencoi Kurti, ndërsa shtoi se në mesin e këtyre 10 pikave si plan pune për zbatimin e rregulloren së BQK, nuk ka parë asnjë mas ndëshkuese në mënyrë që të ecin përpara. Kushtetueshmëria dhe ligjshmëria janë prioriteti ynë, por njëkohësisht ne kujdesemi edhe paqe e siguri, kujdesemi dhe përmirëqenien e qytetarëve serb. Unë jam kryeministër që nuk dëshiron që qytetarët të kenë më pak para, po të kenë më shumë. BQK-ja ja ka dërguar një letër Bankës Tradicionale të Serbisë. Shpresojmë që ata të përgjigjen. Nuk është ndaluar dinari në Kosovë, bëhet fjalë vetëm për dinarin si mjet pagese, jo për dinarin që mund të kenë qytetarët. Nuk dëshirojmë që të ndëshkojmë askënd me kurfar masash, mirë po që të bëjmë këtë tranzicion ashtu që të legalizohet e formalizohet çdo transaksion.